Skënder Hyseni përmes një postimi në Facebook a thënë se kryeministri Kurti në seancën e fundit me dhelpërinë e tij dhe sensin prej mashtruesi, sërish futi opozitën në Gratsk, duke cituar deklaratën e kryeministrit se kur të takoni Escobarin, para mendoni se e keni përpara Albin Kurtin dhe e thoni këto fjalë. Hyseni tha se ai ka lënë të kuptohet se Demek opozita nuk e ka guximin e tij për ta kundërshtuar Amerikën. Për habin e shumë kujt besoje si do qof për habin time. Në vend që të dëgjoheshin të qeshura pas kësaj çmendurie dhe këtyre fjalëve të komedianit Kurti dhe të njëroheshin të rësisht, edhe ai me ato që tha filloi një gracë idioteske e cila ishte mëtrim me Amerikën. Kurti me plot vedi e dërsa liderit opozitar të pavedishëm dhe në mënyrë shumë naive, nisën lojën e rrezikshme në stilin hajde matem i cili është mëtrim me Amerikën, atë lojën e fëmijëve ma mujtë e ta mujtë, ka shkruar Hyseni, sipas tij gara e konfrontimit me Amerikën po kthehet në diskurs politik.